Vëmendja vjont jet e fokusuar pikërisht në frontin Ukrainës të betejës, pasi mediat ndërkombëtare vjont shkruajnë se mungesa e bindjes në Washington për të dhënë ndihmë Kievit për të vijuar me kundërofensivën e tyre ka shkaktuar tani më dëme të parikuperueshme në fushën e betejës pas humbjes së Avdiivkës, qytetit lindor Ukrainës. Do të shohim së bashku në World Update, bazuar në informacionet e dhëna nga Instituti për Studimet e Luftës në Washington, pesë humbjet më të mëdha të Ukrainës për gjatë muajve të fundit sa i përket frontit betejës. Këto humbje erdhën sigurisht edhe si pasojë mungesës së municioneve që duhen të jepeshin Kievit pikërisht nga Perëndimi, por edhe nga Washingtoni. Do të ndalemi në Avdiivka. Rusia nuk arriti dot që ta merrte këtë qytet lindor të Ukrainës, që në vitin 2014 kur nisi pushtimin e saj në shkallë të gjerë për të cënuar për të marrë territor Ukrainës, u deshën 10 vite që rusët të arrinin që të merrnin Avdiivkën, ndërsa sipas rrëfimeve të bëra së fundmi nga ushtarët Ukrainës në këtë qytet, Moska ka arritur që të kishte në dispozicion 10 bomba për secilin ushtar që ndodhej në Avdiivka për të luftuar për këtë territor. Sipas tyre bombardimet kanë qenë mjaft tashpra dhe Rusia ka hedhur edhe bomba me peshë deri në 1500 kg. Do të ndalemi në një tjetër humbje të rëndësishme të ushtrisë Ukrainës dhe Kievit, bëhet fjalë pikërisht për Bakhmutin, i cili humb pas 11 muajsh luftime pikërisht në vitin 2023. Ka qenë një ndër betejat më të përgjakshme të dy viteve luftime, ndërsa rusët përqendruan më shumë se 60.000 ushtar në përpjekje për të marrë këtë qytet. Bombardimet ruse prekën edhe zonat tjera si që ishin Kramatorsk dhe Sloviansk, duke shkaktuar vdekje dhe lëndime në mesin e civilve. Megjithatë nuk është zbuluar ende nëse ka pasur në të njëjtin ritëm edhe viktima ushtarake për të ndalur më pas në Marinka, një qytet-shtet e rëndësishme strategjike për Rusinë. Moska sigurisht që kërkon të marrë kontrollin e plot të Donetskut dhe për këtë arsye janë dashur që të marrë jo vetëm qendra të mëdha industriale, por edhe qytete të vogla për të vjuar më pas me Kreminën, e cila mbetet po ashtu një pikë tetë e rëndësishme sa i përket luftës. Në fakt, kjo mbetet një ndër pikat më të rëndësishme edhe për faktin se në kundërofensivën që Ukraina nisi vitin e shkuar, synonte që të shkonte drejt Hersonit për ta marrë atë të plot, por kjo gjë nuk u arrit. Pra, nuk u arrit pasi sipas tyre nuk patën mundësinë që të kalonin në Dnipro, i cili është i pushtuar tërësisht nga forcat ruse dhe për Kievin do të ishte e pamundur që të kalonte në zjarrin e armikut pa i vënë re. Gjitha këto detaje lidhen edhe me faktin se Ukraina nuk pati municionin e nevojshëm për të përdorur dronët luftarak në çdo arenë dhe në çdo zonë, të cilën synonte që të rimerte. Kryesisht dronët e dhënë nga Perëndimi janë përdorur nga Kievi për t'u hakmarrë ndaj Moskës në sulmet e mëdha që kanë goditur krye qytetin, por duke goditur edhe qytete të ndryshme ruse dhe do të ndalemi në humbjen e pestë, e cila është një ndër humbjet e fundit që ka ndodhur tek forcat ukrainase. Bëhet fjalë pikërisht për qytetin Robotin, është një fshat më sakt i vogël në jug të Zaporizhjas ku forcat ruse synojnë që të marrin tërësisht kontrollin e Zaporizhjas si një lokacion apo si një vendodhje e rëndësishme strategjike edhe në aspektin industrial. Fokusimi i ushtrisë ruse ka qenë në pjesë të vogla të Zaporizhjas në mënyrë që të mund të arrin të marrin edhe kontrollin e plot.